Në kuadrë të nismës rajonale Balkani i Hapur, tre liderët Kovačevski, Vučić dhe Rama diskutuan për realizimin e aktiviteteve në kuadrë të kësa iniciative, me theks të veçantë për mundësinë e qasjes së lirë në tregun e punës për qytetarët e tre vendeve. E drejta për të hyrë në tregjet e punës në të tre vende do të fitohet të shumë më shpejt dhe më thjesht me lëshimin elektronik të një numri identifikimi Ballkani i hapur dhe një numri të përbashkët identifikimi të lëshuar nga Ministria e Brendshme, pasi të jenë kryer kontrollet e duhura me fillimin e zbatimit të këtyre marrëveshjeve. Personave që do të marrin një numër identifikimi Open Balkan do t'u lejohet qëndrimi pa ndërprerje prej dy vitesh, gjatë të cilit kanë të drejtë të gjejnë një vend pune. Në këtë takim është të diskutuar edhe për lehtësimin dhe për shpëtimin e qarkullimit të mallrave dhe për mirësimin e tregtisë mes tre vendeve me vendosje në kursive të gjelbërta në pikat kufitare është përshëndetur dhe theksuar në shkrimi i memorandumit për bashkëpunim të rmjetë Macedonisë së Veriut dhe Sërbis për pikën kufitare Tabanovt, i cili parashes gjerimin infrastrukturor të numrit të korsive të komunikacionit në vendkalimin kalimin Tabanovt vendosjen ose përmirsimin e sinjalistikës të komunikacionit, si dhe pajisje shtes të infrastrukturës në këtë vendkalim, si dhe vendosjen e procedurave të reja të kontrolit kufitar për kalimin e përshpejtuar të pasajereve dhe automjeteve në vend kufitar. Po ashtu në lidhje me pikën kufitare të Maqedonisë së Veriut me Shqipërinë që afthan, është njoftuar se janë formuar grupe të punës që kanë filluar të punojnë për gjetjen e zgjidhjeve për funksionimin e plotë One Stop Shop apo një pike të përbashkët kufitare.